sa kohë që të filloj të besoj edhe më shumë në veten time. Suksesi është vendim për matej. Edhe përderisa ti ke vendosur që me të vërtetë ta ndryshosh jetën tënde, kjo është vetëm çështje kohe kur ti me të vërtetë do të ndjesh dhe do të manifestosh gjithçka që ti do. Investo në vete, investo në kohën tënde, për veten tënde, sepse çdo libër që do të lexosh ti do të qesh veten tënde, do të qesh shumë përgjigje në to. Në çdo audio që do të dëgjosh, gjithashtu do të jesh shumë përgjigje. Asgjë në botë nuk ndodh rastësisht, ti nuk e gjetur rastësisht dhe nuk e lexuar rastësisht libra për mendimin pozitiv.